Takimi i parashikuar si i fundit në tryezën zgjedhore ishte plot të papritura. Në fillim një shtyrje me 2 ore mbledhjes, e më pas faktori ndërkombëtar që ndryshoi agjendën e punimeve. Eksperti i tryezës së reformës zgjedhore Krista Shkume tregon pra paskenat e këtij takimi dhe ku ngeci dialogu me spalve. Diskutimi i cili çoi edhe në ndërprerjen e bisedimeve në tavolinë, kishte të bënte me kërkesën këmbgulse të opozitës jashtë parlamentare për të shtrirë në gjithë territorin e vendit, pra në gjithë qendrat e votimit, mundësinë e kontrollit biometrik të zgjedhjeve. Opozita jashtë parlamentare, edhe njëherë po them, e lidh e kushëzon çdo gjë në arritjen e standardeve për zgjedhje të lidhura të ndershme me përdorimin e teknologjisë informacionit. Për Krista Shkumen, puna e këshillit politik nuk u mbyll mbrëmjen e 31 majit, pasi palët pritën të kenë një tjetër takim. Jo, puna e këshillit politik nuk ka përfunduar. Puna e këshillit politik në vlerësimin tim dhe në prishmëritë e mia do të përfundojë atëherë kur palët do të bien dakord. Dhe këtë unë nuk e vë në dyshim, sepse di se si dhe cila ishte, cilin që e instrumentat, cilin që e rruga që undoq, dhe për ta formuar si të tillë. Për ekspertin e zgjedhores, kjo reform duhet të miratohet me konsensusin e të gjitha palve, ndërkohë ende nuk është vendosur takimi i radhës mes tyre.